Pik takime kulturore në arealin Ballkanik ishte konferenca shkencore ndërkombëtare që bëri bashk për herë të parë Universitetin e Shkodrës, të Beogradit dhe Tetovës. U diskutua për ndërtimin e urave të reja kulturore, historike e gjuhësore në Ballkan, në një kohë kur rajoni nuk po gjen qetësi nga konfliktet politike. Këtë konferencë e konsideroj si një ngjarje e rëndësishme në jetën akademike, pasi shpreh mirë një nga qëllimet që ka Universiteti Luis Burakuqi, promovimin e gjuhës shqipe. Naile Imami, drejtuese katedrës së gjuhës shqipe në Universitetin e Beogradit, rrëfeu për vështirësitë e departamentit të ndër vite, gjithmonë të ndikuara nga përplasjet politike mes shqiptarëve e serbëve. Shkencëtari serb Fiq, ai tha që duhet të hapet katedra gjuhës shqipe që të marrim vesh se çfarë mendojmë shqip për ne. Në vitet 90 ka qenë më errë, më mirë ka qenë të mos ekzistojë katedra dhe ne jemi ndjerë shumë keq. Katedra ka përjetuar gjithmonë fatin e marrëdhënieve serbo-shqiptare. Imami kërkoi nga shteti shqiptar të tregojë më shumë interes për katedrën me histori mbi 100 vjeçare, pasi numri studentëve është në tkurje, ndërsa i pedagogëve mjaft i ulët. S'keni pedagog, nëse jo keni një katedër me 2 profesor, nuk është lehtë, sepse ne në fakultetin tonë studentët kanë 60 provime. Kësi vjet kemi shumë pak student, nuk kemi pasë në dëllin dhimë nga shtetë. Universiteti Beogradit i fton profesorët, se ne i dërgon universiteti. Të duhe që vetë me nisme në vetë Shqipërisë të dërgoj lektorët, të cilët ajo i paguan dhe vinë bajnë mësim. Mendoj se nuk është interesuar, mendoj që duhet të ketë më shumë interesim nga anë e Shqipërisë. Sfidat janë të mëdha, por jo të pamundura për Berton Sulejmanin, dekanin e Fakultetit Filologjik në Universitetin e Tetovës. Është universitet që për këtë universitet është derdhur gjatë, pra për këtë universitet ka dëshmor, ndoshta diçka e veçantë, por vitin të 90-ta në Maqedoni ishin vite kur vetëse u pengonte edhe fjala shqipe, po pengonte edhe themelimi i një universiteti. Konferenca shkencore në Universitetin Luigj Gurakuqi vijoi me kumptimin nga pedagogët mbi çështjet etnogjuhësore.